Mëngjes edhe një herë jeni duke ndjekur ABC-n e mëngjesit, ora 7:39 minuta, është pikërisht ditë martë sot, 21 prill 2020. Dhe do jemi në lidhje drejt për drejt me mjekun e mirënjohur doktor Arsen Seferi, neurokirurg. Mëngjes doktor, mirëse erdhe në ABC-n e mëngjesit. Mëngjes, mëngjes edhe tebi, faleminderit. Ne jemi prej më tepër se një muaj gjysmë në një situatë pazakontë, jo thjesht në Shqipëri, por në gjithë botën. Formimi juaj nuk ka lidhje vetëm me Shqipërinë, ka lidhje me Italinë, ka lidhje me Austrinë. Pra, ju e njihni mirë sistemin shëndetësor veçanërisht të Italisë dhe të Austrisë. Megjithatë, Italia në një moment të caktuar u duk sikur u shëmb. Gjithë ai sistem sikur u shëmb. Dhe pikërisht në zonën më të pasur të vetën, në Lombardi, aty ku mendoi që ajo ishte më e fortë se kur. Si ka mundësi që ndodhi e gjithë kjo? Tani, kjo është një pyetje që për të dhënë përgjigje edhe vetë, domethënë drejtuesit e Lombardisë aktualisht, po t'i dhe një re, janë përballë akuzave të shumta. Ca, domethënë, i mundohen të justifikojnë disa i vejnë, një akuzojnë pse u gjendën të papërgatitur. Fakti është që jo vetëm Lombardia, por të gjithë sistemet shëndetësore të mbarë globin, qoftë edhe të vendeve më kryesisht, pra që ne marrim në si referencë vendet e Europës Perëndimore dhe të Amerikës, përballë kësaj situate u gjendën të papërgatitur. Domethënë, deri tani kjo tregon që mënyra e organizimit të sistemeve shëndetësore në vendet e Europës Perëndimore dhe në Amerikë është, domethënë, shumë e përcaktuar nga kost-efektiviteti. Pra, të siguroj shërbimet bazë, të ruaj, domethënë, shërbimet bazë janë kryesisht në dy shtylla. Shtyllat janë, domethënë, shërbimet e urgjencës dhe shërbimet e cmurve kronik, ku përfshihen onkologjik ose jo, dhe këtë ta bëjmë me një kost-efektivitet, me një politikë e cila vjen gjithmonë më tepër kapilarizohet. Pra, në Itali ne dimë që regionet janë shumë, domethënë, janë shumë autoritare në përcaktimin e politikave shëndetësore dhe jo vetëm. Kështu që ndikohen nga Ministria e Shëndetësisë, natyrisht bëhet konferenca çdo 3 vjet në lidhje me politikat shëndetësore kombëtare, por autoritetet shëndetësore rajonale janë shumë të fuqishme. Pra, ky lloj demokratizimi, po e quajmë, nëse mund të shprehemi kështu, i sistemit italian, ky lloj federalizmi, nuk është fjalë tamam federalizëm, por aty funksionohet në bazë rajoneve, në bazë guvernatorësh e kështu me radhë. Kjo mund të ketë sjellë një lloj politike të më vetësuar të rajoneve të ndryshme, sepse tashmë po flitet po në Itali për kalimin në fazën e dytë dhe ka një lloj debati të brendshëm se si duhet reagoj një rajon i veriut në krahasim me një rajon të jugut. Tani, kam përshtypjen dhe ajo që po diskutohet shumë është që në sistemin shëndetësor tashmë do investohet ndryshe nga sa është investuar. Dhe sistemin shëndetësor tashmë do investohet në rang global. Pra, politikat shëndetësore globale, sidomos në luftën ndaj krizave shëndetësore. Dhe ajo që u pa është fragmentizimi ose, siç e thatë dhe ju, demokratizimi i qeverisjes së shërbimeve shëndetësore, vuri në parë një diçka, që ajo që mungoi në fillim të krizës ishte koordinimi dhe solidariteti i jo vetëm, domethënë, i shteteve, por edhe i regjioneve njëri me tjetrin. Sepse përveç informacionit që natyrisht ishte i mangët, ai që erdhi nuk u vlerësua ashtu siç duhet, u mendua që ajo që ndodh në Kinë nuk ndodh në Europë, u mendua që ajo që Kina është aq larg sa ka qenë 100 vjet përpara dhe nuk është më disa orë larg, e tjera me radhë. Kështu që ajo që është në pah, për mendoj që do ndodhi, është sepse epidemia tjetër ose e ardhmja nuk është problem brezi. Pra, nuk kam për të kaluar, mendoj unë, 3, 4, 5, 6 breza, që ti ndodhi një pandemi ose një epidemi tjetër në zonat caktuara. Epidemia arshme mund tjetë çështje muajsh, mund tjetë çështje vitesh, e kështu me radhë. Kështu që edhe përgatitja që duhet bërë e sistemeve shëndetësore globale, duhet tjetë approach global. Pra, njerëzit duhet tjetë një strategi, përveç kësaj
Reformatizimi i shëndetësisë do të thotë që përveç aktivitetit përditshëm, ajo që ka qenë deri tani me atë kost efektivitetin, të gjitha vendet duhet kenë edhe një program për reagimin global të sistemeve shëndetësore ndaj krizave sanitare. Megjithëse doktor, ka një të dhënë që që para dy ditësh ka shkaktuar një tjetër debat në vendin e Fqinjit, me siguri ju e njihni. Raportimi i numrit të plot të vdekurve në Itali, krahasuar me një vit më parë, është që këtë vit, gjatë kësaj periudhe, kanë vdekur më pak se sa një vit më parë. Dhe këtu janë përfshirë edhe vdekjet e traumës, të aksidenteve, të natyrave të tjera, jo vetëm ato nga COVID-19. Ndërkohë që në Lombardi, po vdesin 20% më shumë se sa një vit më parë. Tani, këto janë shifra që të më thënë të mara, kështu të shkëputura, naturisht që krijojnë mundësi edhe për keq kuptime. Por konteksti se si duhet të lexohen shifrat për shkakun duhet të jetë më i gjerë. Unë mund të them diçka tjetër që edhe unë kam të dëgjuar që përqindja e pacientëve që kanë vdekur nëpër spitale është shumë e ulët se sa përqindja e pacientëve që të cilët kanë ndruar jetë në azile ose në këto kaza di ripozo, në shtëpi, domethënë varet. Kështu që ndoshta shifrat do rishifen, do rishikohen. Por ajo që është fakt që numri i pacientëve që u paraqitën në spital, nëpër spitalin qendra shëndetësore në Lombardi dhe jo vetëm, në njësinë e kohës, domethënë në një natë, në 24 orë, ka qenë i pa përsëritshëm, pra ka qenë shumë i lartë. Kjo është evidente. Pra, fluksi i parë, goditja e parë, ka qenë shumë e egrë. Jo, edhe në vazhdimësi, do më thonë, kjo periudhë zgjati, sepse një numër i caktuar pacientës, me të cilat strukturat shëndetësore deshen rallë, për shumë vendën e fatkesi natyrore që ty të qëllon që në urgjens të vinë bimesataren ose në vinë dy fishe asaj që kanë arë që vinë normalisht, për një periud saktuar kohë 3 javë, 4 javë, aty të vjen një fluks jashtëzakonisht i lartë dhe i pa përballueshëm. Do më thonë, me ato për logaritjet që sistemi italian ka bërë në vite, si do mos 10 vitet e fundit, duke parë gjithmonë, duke u referu sa ka qenë kosto, sa ka qenë numrit smurme, sa ka qenë numrit tretime, i procedurave, kirurgikale, jo kirurgikale, dhe atëhere, në mënyrë të drejt ose jo të drejt, fillon edhe bëj u bë shkurtimi i kostove. Dhe arritin, dhe më thënë që Italia të ketë një numër shtretësh nën mesatare europiane. A është mesatare europiane i mjaftushme, numri shtretëve të mesatare europiane do të ishte i mjaftushme për të përballuar këtë situatë të pa imaginushme, edhe kjo ka pikë pyetjet e veta. Por, të më thënë... Mirë, po, ka diçka e cila mund t'ingëlloj si paradoks. Ne flasim për Italinë, flasim për Lombardinë dhe kemi gjithë vërejtje. Ndërkohë që ky sistemi ynë, jo vetëm rezistoi, po duket sikur ka dalë faqe bardhë, do të thënë duket sikur sistemi shqiptar i cili mendoi që me një puhiz do të rrëzoi, është sot është më tepër solid se kur dhe deri tani kemi dërguar 90 punonjës personel shëndetësor në Itali për ndihmë. Neve e kapëm momentin. Do të thënë, përshtypja ime është që task force-a e ka ndjekur herët, do më dhënë, ka qenë, e ka monitoruar situatën. Dhe masa më rëndësishme për cilën nuk ka asnjë dyshim aktualisht në gjithë botën, është lockdowni, do më dhënë, mbyllja, izolimi. Kjo është masa më rëndësishme. Kjo është masa më rëndësishme dhe njëkohësisht eviton për hapin e virusit dhe eventualisht kolapsin e sistemit shëndetësor. Do më thënë, tek ne, të themi falë kësaj mase, për hapja e smundjes ishte relativisht e përmbajtur. Do më thënë, nuk patëm një përhapje eksponenciale. Shifrat nga dita në dit ishin shifrat të një rritje
të më thënë, jo agresive, të përmbajtur, pra mesatarja shkon të ke 10% që nga ditë në ditë. Dhe kjo naturisht për numën e popullsis dhe për para përgatitjet që u bën dhe për resurset që kishin dispozicion, u bë më e mira e mundshme. Do më thënë, themi atë që është, por është gjithmonë që në farë mënyre masat e mara bën që smundet këtë një përhapje të përmbajtur, do të cilësoja, jo agresive. Pra, gjithsesi, masat u morën nga një sistem i cili që funksionoi, pra nga një, sepse komiteti janë përgjithsi mjek, do të thonë ka politikanë mes tyre, por që janë marrë me politikat shëndetësore. Pra, lockdowni ju thoni që ka qenë masa kryesore. Ndërkohë që tani po bëjmë gjithë gati për fazën 2, ndoshta faza 2 na ka nisur, pra që po fitojmë pak nga pak lirinë. Dhe është momenti për të bërë dhe një analizë tjetër. Për shembull, pyetja e thjeshtë është COVID-19, a e sulmon sistemin nervor? Tani, përsa i përket në mënyrë specifike virusit ri, koronavirusit ri që quhet, akoma nuk ka studime eventuale. Por, duke pas parasysh, jam në studimet janë case reporte, janë disa studime që kanë bërë, që janë bërë në Kinë, do më thënë në muajnë janarë, dhe kanë dalë të shivonë. Por, kryesisht janë studime klinike, pra na nuk janë studime që të shikojnë mënyrën e tjetër. Me gjithatë, duke qenë se ky virus i bën pjesë në grupin e viruseve mirë të njohura, dhe nga eksperienca e SARS-it, apo ebolës e tjera me radhë, dihet në përgjithësi nuk shkaktojnë, domthonë ajo që është më e rrezikshme është ajo që quhet encefaliti viral. Pra është një formë shumë e rëndë kur virusi depërton barrierën hematoencefalike, futet në tru, atë shkakton dëmtimet e tij dhe pastaj me simptoma ka më të ndryshme. Kjo vjen kur temperatura është shumë e lartë, besoj. Temperatura shumë e lartë në vetvete, pavarësisht se ku ndodhet virusi, shkakton dëmtimet e sistemit nervor. Domethënë nuk ka lidhje, temperatura shumë e lartë shkakton dëmtime të sistemit nervor. Por domethënë efekti dëmtues direkt i virusit mbi strukturat nervore më tepër njihet nga eksperjenca e SARS-it apo e ebolës etj. Tani gjatë gjithë kësaj periudhe ju keni funksionuar normalisht, pra keni bërë operacione apo vetëm rastet e urgjencës? Atëherë, duke qenë se, domethënë, është një situatë globale me të cilën mjekësia jo vetëm shqiptare, por në gjithë botën, kryesisht në vendet e Evropës Perëndimore dhe në Amerikë ndeshet për herë të parë, natyrisht që u bë edhe një modifikim i strukturave shëndetësore, një modifikim i spitaleve, me tendencë që të paksohen interventet e planifikuara dhe kryesisht, në më thëmë, të bëhen vetëm interventet e urgjensës. Interventet e urgjensës, pavarësisht nga fakti urgjensë, është një gamë gjerë indikacionash, pra janë shumë, nuk janë pak. Me cilën neurokirurgia ndë një është vazhdojnë të jetë, më thëmë, 24 orë, ashtu si që ka qenë gjithmonë që në krijimin e saj, një shërbimi hapur, 24 orë, për urgjensat neurokirurgikale. Duhet të thotë se edhe nga diskutimet me kolegët, kjo është një praktikë pune që është ndjek gjithandej. Domethënë, mjeku vetë vlerëson se çfarë është urgjencë kirurgjikale, urgjencë e shpejtë apo urgjencë e cila mund të presë për shembull 4-5 ditë, 2-3 ditë etj. Me radhë, varësisht do bësh një tjekje klinike dhe të vendosësh të rimendosh edhe një herë indikacionin për kirurgji. Ndërsa smurat që presin nga 2 muaj, nga 3 muaj, natyrisht mbahen kontakt telefonik, ndiqen simptomat me telefon, normalisht pyesin, na marrin telefon, na thonë si janë, edhe domethënë në mënyrë që mos të jenë të transkuar. Pra, në një farë mënyrë ju tani keni mundësinë të bëni planifikime, domethënë në bazë të kësaj emergjence. Pra, një gjë që nuk e bënit përpara, sepse kishit ditën tuaj të punës, planifikimet tuaja ishin ditore, tani jeni detyruar të bëni planifikime në një shtrirje kohore të caktuar, sepse duhet keni parasysh që në një skenar B, spitali duhet jetë më i lirë.
Do të them, kjo që thoni ju është e sakt plotësisht. Për çfarë syde? Do të themi diçka tjetër për shkakun. Koleg, në Milano, një pjesë e spitaleve neurokirurgjikale janë mbyllur. Janë mbyllur dhe funksionojnë si Covide. Dhe personeli atje, domethënë është modifikuar në mënyrë të tillë që të shërbejë të smurëve Covid, pavarësisht se janë kirurg, pavarësisht se janë neurokirurg, pavarësisht se janë pra, atë kryen të lloj aktiviteti. Natyrisht atje neurokirurgjia në Shqipëri është shërbim unik, dhe duhet të siguroj qithë Shqipërisë asistencën e duhur. Ndërkohë që në Milano, natyrisht ose në Itali ka dhe struktura neurokirurgjikale të cilat në kushtet e emergjencës transferohen, urgjencat kirurgjikale transferohen për shkakun në 2-3 spitale dhe pjesa tjetër ngelen në spitale Covid. Tjetër, një pjesë e personelit shërbimit ton, për domethënë kryesisht anestezistët dhe infermierët, janë përfshirë në strukturat që task force-a ka i ka përfshirë për të punuar në spitalet Covid. Atëherë, faza 2 për ne do të thotë liri. Faza 2 për ju do të thotë kthim në normalitet. Kur fillon faza 2 për mjekët dhe për klinikën tuaj? Domethënë sepse kam përshtypjen se shumë e rëndësishme në këtë moment këto lloj smundje se sa Covidi. Kjo e kam përshtypjen që është faza më e vështirë, nëse faza e parë, izolimi, mbyllja, erdhi si rezultati një bashkëpunimi jashtëzakonisht të mirë kuptushëm ndërmjet strukturave shëndetësore përkatëse dhe strukturave qeveritare natyrisht. Faza e dytë është për të gjithë, si ne ndjekim lajmet dhe është sepse që normalisht bota ose neve bashkë, duhet kemi disa parametra që na ullëheqin, do më thënë, që ofse ne parametrat për të izolu i kishim, parametrat për të bërë fazën 2, ose për të si tush, për të lehtësuar pak të izolimi në shpi, nuk ekzistojnë, në kuptonë, do më thënë nuk ekzistojnë, e vetëm a fakti kohor, ku bazohesh, ku do të bazohesh, kjo është shumë e vështirë. Pra, është jashtëzakonisht e vështirë që ti të fillosh të marrësh masa lehtësuese dhe këto masa lehtësuese ti kontrollosh. Kjo është e drejtë. Për shembull, dëgjova që dje polakët kanë hapur parqet publike, kanë filluar të kthehen jetën normale, ndërkohë që për shembull ata kanë vendosur, nëse do të shkosh në kishë, çdo person duhet të ketë një hapësirë prej 15 metrash kuadrat. Pra, një person. Kjo pastaj është pak e çuditshme, domethënë mund ta bëjmë 15 apo 10 këtë sari ta kuptoj. Distancimi fizik ose kjo eksperienca që po krijohet, kjo do të vazhdojë gjatë për mendimin tim. Natyrisht do të modifikohen mënyrat e sjelljes njerëzve, do të modifikohen shumë mënyrat e sjelljes në përambiente publike, do ketë edhe masat të tjera të cilat nuk do ta lejnë çdo gjë në ndërgjegjen e personit, sepse jo të gjithë persona janë të ndërgjegjësuar në një gradë të tillë sa që të ruajnë veten, po të ruajnë të tjerët. Pra, do të ashtu sigurisht në vendet e zhvilluara që çdo gjë bazohet në rregulla, në protokoll e tjera, më radh nuk lihet shumë pak, pavarësisht se ne mendojmë që ata janë të bindur, të ndërgjegjësuar, po faktikisht njeriu i lihet shumë pak në ndërgjegje. Çdo gjë është ashtu. Këtë mendoj që do ndodhi edhe këtu ke ne, por si do gjithë vipuna, është faze vështirë. Është faze vështirë sepse do kontrolosh hapjen, do shtosh testet. Qoftë testet serologjike që mendohet që të vinë që të kanë artë në vëndin tonë, qoftë edhe tamponot. Me gjithate, për sëri, kjo nuk na edhe qoftë testet rezultatet serologjike dalin tërësisht pozitive, janë të gjitha gjëra që janë në studime si për kush është imunizuar, kush nuk është imunizuar, ai që është, me atë si duhet të sillemi me atë që është imunizuar, si nuk duhet të sillemi. Pra është e vështirë. Megjithatë, fakti është që edhe izolimi gjatë ka pasojat e veta. Dhe për këtë jemi koshent gjithë. Atëherë, doktor, të përshëndes, të falenderoj shumë edhe për faktin që je një përfaqësues tipik
i mendjes shkëlqyer të Tiranës. Faleminderit shumë. Shumë ishte kënaqësi. Që të marr pjesë në të emision. Nëse pak e din që në mjekësi Tironësit kanë një tradit jashtëzakonisht të vjetër dhe ju e një nga vazhdusit e kësaj tradite. Kam përshtypjen që familia juaj do vazhdoj në këtë lloj udhe, prandaj është shumë mirë, është jashtëzakonisht mirë. Është profesion i vështirë. Domethënë, është profesion shumë i vështirë. Por është jashtëzakonisht i bukur. Te e dini gjithë. Por vështirësia është që ta rish ta kryesh në të gjithë kompleksitetin e vet. Ndoshta shpresoj që deri në fund të karrierës të ruajm këtë lloj. Ani, fundi karrierës tënde është akoma larg, domethënë shumë i ri për ta menduar. Tungi dashur, miru pafshim, gjithë mirë. Faleminderit shumë, faleminderit Rosh.